Ajo që na shqetëson më shumë ne si Bankë Qendrore, por dhe sistemi bankar, është përsëritja e këtyre ngjarjeve në radhë parë, ndikimi negativ në imazh, ndikimi negativ psikologjik dhe sigurisht nëse ngjarje të tilla do të përsëriteshin shumë shpesh dhe ndikimi financiar do të bëhej shumë problematik dhe do të kishte një kosto jo vetëm për sistemin bankar, por për gjithë ekonominë shqiptare. Në DNA-n time disa banka e kanë pasur këtë GPS, por natyrisht për arsye teknike, GPS-i me sa di unë zhvendoset në aeroport, pasi avioni nuk e pranon, po ashtu dhe dogana ka një problem, nuk jam teknicien i mirëfillt, disa banka i kanë pasur këto masa, po këtu nuk bëhet fjalë për element të detajuar në këtë nivel, pasi këto janë element post factum për të zbuluar. Ne duhet jemi të koordinuar të gjithë si institucione ligjbatuese për të marrë masa parandaluese që ngjarje të tilla mos përsëriten më të ardhmen, pasi jo vetëm që kanë efektin financiar, pra ndikojnë investitorët e huaj në rastin konkret bankat, por ndikojnë negativisht dhe në imazhin e vendit.